Mirë e mirë i këthyre në studio, është momenti tashmë të flasim për një industri 260 miljar dolar, se cila ka një rritje vjetore prej 4% ose 10 miljar dolar në dryshe. Si fillim ka ishën një industri e drejtuar grave, por tashmë pa tjetër që është një industri që përfshin edhe burat, këpo flasim pikërisht për produktet kozmetike. Një vetëm burat, por edhe fëmijet dhe adolescentet. Një industri e cila në faktë, sigurisht, kur flasim për këto shifra ka dhe aftësin që të orientoj dhe manipuloj ose indoktrinoj tregun se qëfar është e nevojshme, në fund ditës kjo është forca e marketingut, por një industri e cila nuk është e kontroluar si që duhet dhe pasaj ka nosen rrisje të më dha për shëndetin e individve. Pikerish për të diskutuar mbi këtë tem, kemi të fëtuar një dermatologet shumë të njërë, Zonjen. Dorina Hajro. Dorina Hajro. Mirë më gjesë, ja. Mr. Erdët. Mirë më <gjë> gjesë, Mr. Uh, Ujgjej. Fityra është këllqene një dermatologe. Falem dheri. Si pasoj e përdorimit të produkteve kozmetike, apo? E produkteve të dura kozmetike në mënyrë të zgjuar. Po. Okay. Se duhet okay. të dënë edhe kjo, që duhet të jenë produktet e dura, po, po do të nuk kuptoj më shumë e doktoreshën. Eshan. do uh të ndjekin fillimisht një insert të përgatitur lidhur me produktet kozmetike në Shqipëri dhe pastaj rikhtemi për të vijuar me bisedon. Tregu i produkteve kozmetike në bot, por edhe në Shqipëri, po një zgjerim gjdo vit me kërkesit në rritit të konsumatorve, që mbështetet nga importet e larta dhe përkthehet në fitime për bizneset e këti sektori. Teknologjia në zitë shqitjet, kremrat e fytyrës janë produktet më të kërkuara, gratë dominojnë klientelën dhe aktorët e tregut përfitojnë nga etja për bukuri. Problem mbetet kontroli cilësisë së produkteve. Dhe nëse jeni nga ata persona që doni shumë grim dhe lueni gjdo dit, Duhet të dini se ka mundësi që të dëmtoj lëkurën tuaj. Ja, se qëfar mund të ndodhë me lëkurën e fëtyrës nëse bë një grim të qëtë ditë? Aknet. Shumë shtresat të grimit shpesh qëjnë në poqra. Nëse tashmë ke një akne, mund të përketsohet nëse nuk e lini fëtyrën tuaj të marrë frymë. Pore të blokuara. Si që tha më lartë, grimi blokon porët dhe lëkura nuk mund të marrë frymë. Rezultati është që kër Sigurisht, nëse e hiq një mirë grimin gjatë natës dhe e pastroni fytyrën tërësisht, mund ta të ndihmoni. Lëkura nuk rinovohet. Nëse vazhdimisht keni grim në lëkurë dhe nuk e hiqni atë në mënyrë sistematike, atëherë nuk po ndihmoni në rinovimin e saj. Pavarësisht se çfarë produkti vendosni në fytyrën tuaj, ai nuk do të përthithet siç duhet dhe as nuk do të, të funksionojë siç duhet. Madje disa specialistë dermatologë shkojnë edhe më tej, duke thënë se përdorimi i make-upit mund të shkaktoj edhe kancer të lëkurës. Si pas një studimi, në bot një grua shpenzon mesetarisht rreth 21.000 euro për produkte kosmetike gjatë jetës. Një studimi bërë nga Superdrag ka kalkuluar faturën mesatare vjetore me rreth 332.06 euro. Pra, Nëse shikoni se sa shpenzon një grua gjatë gjithë të sësaj nga mosha e të deri në 80 të djetë shuma e konsumit i bie të jetë afërsisht 21.000 euro. Gratë blenjë 38 produktet të ndryshme për fyturën në tyre gjdo vit dhe 2.455 gjatë gjithë kohës deri në të të Ky duke të jetë një numër shumë i madhi produkteve, por edhe një shumë e të pruar e parava. Adje, pronarët e kozmetikave, theksojnë se kjo nuk është asgjë, ka njerës që investojnë edhe më shumë për kujdesin dhe bukuris. Njërë, ndoj shumë insertin dhe unë duha me të drejtoj pëtje në parë, doktore, cilat janë përbërësit e zakon që në produktet kozmetike që mund dëmtojnë lëkurën tonë? Që mund të dëmtojnë, mm -hmm. janë shumë, janë shumë, shumë shumë produktet të cilat janë të dëmë shumë, për fatë mirë, pjesa më e madhe e tyre në Europë është të ndaluar rreth 120, ndoshta më shumë produkte, kurse në Amerikë tregu funksionon pak ndryshe, më pak produkte janë të ndaluara, por ndër ato më kryesore të letë themi dhe më të dëmshmet, që është e rëndësishme që njerëzit i ti përbërësit para se të ablej një produkt, ose të pak të në të pësi një specialist që ti drejtojnë në mënyrën e duhur, janë njësër produkter si sulfatet, ftalatet, parfumet, fragransat e ndryshmet të cilat nuk duhet t'jenë pavarësi se njerëzve u pëlqene era është mirë që produkte të mos kënë aroma. Okay. Uh, po, ka një sër metal të rënda uh, si mërkuri, arseniku, uh, alumini, të cilët konsiderojnë si, po. si të dëmë po. Konsiderojnë si të dëmë dhe nuk duhet në mënyrë absolute që ti përmbajnë produkte dhe janë të ndaluara në shumicën e vëndeve pra, të botës. Pra, dikush që le dzonë etiketën nga mbrapa në qëfë se le dzonë mërkur, arsenik, sulfate, Apo, apo nuk janë të... Nuk është edhe aqe letë, nuk është edhe aqe letë, okay. se për shumbull, po marrë një shembul në rasin e fragrancave, të parfumeve, mm -hmm. një pjesë e, e kompanive më të më dha e konsiderojnë si sekretin e tyre, do me thënë, nuk, nuk okay. e tregojnë fragrancën që është, që e bëna ishte veçanta të mm. aromën e ati produkti. Um, disa të tjerë është e rëndësishme diçka, diqka. Uh, në qofë se kërkojmë një produkt, do më thënë, e nisim nga fakti si të azjedim një produkt më sakt. Okay. Sepse këto uh, emrat e produkteve toksike dhe të dëmshme uh, e kanë pak të vështirë njërëzit që ti, ti memorizojnë, ti memorizojnë edhe dhe ti fiksojnë. Po, po uh, është e rëndësishme që produkte të zjedin sa më të thjeshta, Pra, në qofë se ju duhet një krem hidratant, mi afton që aji produkti të përmbaj kryesisht ato substanca që shërbën për hidratimin e lëkurës. Pra, jo shumë të komplikuara, nuk mund t'i gjesh të gjitha në një krem. Pra nuk mund tjetë edhe hidratues, edhe antirudh, edhe të ketë së pëfën brënda në nivelin e dur dhe me uh, përqëndrimet e dura. Kështu që është e rëndësishme që të konsultohen me një mjek, mm -hmm. uh, të kryoj një rutin të tyre, kjo është mirë që të filloj që në moshat e hershme, të adolescentës ku filloj dhe problemet e para, dhe një akne, indyra e tepër, të tharje, lukurës, dermatitet e ndryshme të kuptojnë që um, një rutin e mirë e kujdesit të lëkurës në thelbë është shëndeti i lëkurës, pra nuk ka të bëj vetëm me pamjen, me të dukurin bukur, dhe mi aftojnë që tjetë baziket, pak të një larës, një hidratant dhe një krem me SPF. Në qoftë të se këto janë linja farmaceutike të testuar nga ana dermatologike, le të themi që jemi dheri t'i kumë të singurt. Pas taj për informacionet të më teshme, sigurisht që vjenë në ndimje ku dermatologë. Kemi në në kulturë të kryem her pas herë edhe konsulta me mjekët dermatologë, pra nga jo të farëshe edhe nga eksperienca jo. Për fatë mirë po, për fatë mirë gjithmonë e më shumë për në për kujdesin dhe lëkurës, ose më sak letë të themi pas i gabojnë disa herë që shkojnë i blenë mm -hmm. produktet të ndryshme, mund të kënë reakcion e allergjiket të ndryshme, pra dermatit allergjik kontakti që që në që që ose problemet të tjera mund të shpërthejnë akne, sepse zjedin produktin e gabuar, aty pas e kuptojnë që edhe shpenzimi ka një limit dhe duhet të marrin informacion më, më të detajuar dhe vind të këmjeku, por po, po, edhe prindrit, po i si fëmijët adolescent, me akne në parë që u del, apo me problemin në parë që ka në lëkur i si për vizitë dhe kjo është gjë e mirë. Por nga okay. anë tjetër kemi dhe një problem tjetër të madhë që janë rjetet sociale, mm -hmm. uh, okay. influencers apo thjesht për disa klikime më shumë, shesim produkte që ndoshta nuk janë dhe ashtë të përstachme. Po, në fakt të kuptojmë se si sa i lartë është risku i, i mungesës së kontrolimit të kësa industrie, sa që edhe kur janë kompani serioze prapë fatë që deri diku mund të, sigur, mund të jemi të sigur të. Uh, por, cilat janë këto rrisqet që, që, që mund në sjedhin për kërishto produkte? Të shqecimet më të zakonshme janë allergjit që kryojnë këto mm -hmm. produkte. Pra i vendosin në lukur, uh, me një herë ose disa orë më pas fillojnë të kënë probleme, skuqje, mm -hmm. djegje, tendosje, diskomfort në lukur. Këto, kjo është në dërshqecimet më të zakonshme që hasim. Një uh, shqecim tjetër që e vërrej në koku nga zgjedi e gabuar e produkteve, që nuk i përshtatet e tipit e lukurës, janë aknet. Pra, ka shumë vajza edhe djem të cilët të thonë që më para kam patur një lukur shumë të mirë, pas disa kohë që kam përdoru këto produktet më kanë dalë akne. Dhe pas taj është pak, se nuk janë dhe probleme shumë të leta për të zgjidhur. Nuk është e ka një shkop magjik që dhe një mjekim të caktuar të dhe iku akne për ta. një javë. Me thënë janë ciklet të gjatë atrajtimi, mm -hmm. uh, psikologjikisht ka impact shumë të masë të dhe mos moshat e vogla, që janë në atë mm -hmm. periudhën e formimit të kryimit të vetëbesimit, Um, këto janë ndërmë të zakonshmet, pastaj problematikat të tjera që janë edhe më të vështira dhe për të diktuar dhe për të kontroluar, sigurisht janë uh, efekti kumulativ që këto produkte kanë në lëkur. Për shumë, për marë uh, shembu metalet e rënda, ato duke përdorën në mënyrë frekuente dhe këtu përfshi edhe bebat, sepse dhe shumë kremra që përdorin në nateria për bebat nuk janë të kontroluar. Mm -hmm. um, duke patur efekt kumulativ pra grumbullohen, akumulohen në lëkur, kur arim një sasit të caktuar, këto ndikojnë në sistemin e riprodhimit, këto ndikojnë në sistemin um, nervor, duke shkaktuar neurotoksicitet, në sistemin endokrin, duke shkaktuar disbalanca, ka disa produkte sot që akuzohen për kancer të gjirit, si uh, uh, ftalatet për shëmbull, mm -hmm. ndikojnë në sistemin e riprodhimit, si të mos të këmeshkuj duke shkaktuar infertilitet, Kështu që nuk është ta që thjeshti problematik. Jo, Dhe, dhe realisht është, është, është... është e frikshme. E frikshme. No. është realisht e frikshme. Po, Unë un kam dhjuar dhe kam parë disa studime, në fakt i fundit që me intereson dhe pikërisht mua, ishte uh, një studim që të regonte, edhe këto janë përgjësish kompani që janë jo të varura nga kjo organizata botërore e shëndetsis janë qik të pa varura, sepse përgjithisht ato pas të janë të reguluara prej interesave financiarë. Uh, Thoshti që arsua kryesore e ullje së testosteronës që para 5-10 vitesh ishte rreth 30% me lartë të kmeshkujt, janë pikër ishtë këto flagrantës, këto parfumet, qëfar vjenë erët mirë, thoshte, është, është një arsye sepse ullet të sosterona, pra, të sosteronit. Shka këti balanso të hormonale, po. Me, Mesa të ishtë... Në ditë, njerëzit vendosin produkte kozmetike dhe këtu përfshinë, vetëm kremra, për po shampot, antidjersa, pasta e dhëmbve, edhe këto kanë disa produkte. Gjitha janë cilat, kimike këtu. Po, dhe duke vënë shtres pas shtrese, mesatarish dikute të këmesh kujtisht e 10-12 shtresa, Layers që vendosen, produkte të ndryshme kosmetike. Ty më djetë shtresa po, mesatarisht. Tek vajzat ishte diku dikute 26, mesatarisht, dhe kjo varion pas taj në varsit. Që nisim dhe që, dhe që nga fakti që lajmë dhëmbët, që, që vendosim shampo, pas taj shampo trupi. Shampo trupi, zbutës, krem trupi, skrab, krem hidratant, serumet, krem i djelit, manikyri të gjitha këto pastaj dhëmbëve, lyre e flokëve, bojrat e po, flokëve, pastaj, po. Andin an, an djerësa që vendosin është edhe të rrushme qdo ditë, po, andin djerësa kam të gjuar më, në, më të këqijat pra po, an për andin djerësa. Po, përmbajnë përshindit lartë ata aluminit, që dhe ato akuzohen për shkaktar të disbalancave hormonale mm -hmm. dhe të kancerit. Pra, pra, qëfar nga bënë që të dukemi mirë ose të vim ertë mirë, është praktikisht dheri dikue e, e, e dëmshmo se duhet këtë një monitorim shumë të lartë. Po si, si mund të azvëndsojnë këtë gjë? Lotësisht këtë gjë nuk e monitoron mm -hmm. do të. Dë me thë nuk mund të kesh kontrol absolut. E rëndësisht me është që uh, kur zgjith një produkt të caktuar, përveç konsultës që mund të bësh me mjekun, duhet që uh, të këpjesa ku përshkurem produktet pas, zakonisht produktet që janë në filim, janë produktet me përshëndrimin më të lartë. Produktet që janë nga fundi, janë produktet që kanë përshëndrimin më të ullët në atë produkt kozmetik. Mm -hmm. Në etiket, kush është n e para, n është më lartë, kush është... Dhe, dhe në qofë se po okay. kërkon një serum me acid hialuronik për hidratimin e lëkurës, është mirë që këtë jetë i renditur sa më lartë. Në qofë se është në radhët e poshtë, me kuptoj që përshëndrimi është me ullë dhe nuk do keshë të rezultatin e dur, dhe rezikon që aty në atë përmbajtje të ketë dhe të themi dhe kimikate që janë jodha ashmisore me lëkurën. jo vetë me lëkurën, me gjithë sistemin. Me gjithë organizmit. Një tendencë që unë e shoh, e kam hasur edhe vetë, është që ka disa shendra estetike të cilat ofrojnë shërbime, trajtime me produkte të ndryshme kozmetike pa pasur një licenc për, për këtë trajtim. Është këtu një nga gabimet më të shpeshta që bëjnë klientët, pra i drejtohen pa parë nëse një biznes është të licensuar për të ofruar këtë shërbim. Pra kemi edhe profesionistë që mund të japin ndihmën e tyre për të ofruar këtë shërbim plotësisht ashtu siç duhet apo pjesën e licencimit besoj është shumë e vështirë për ta ditur mm -hmm. kjo është besoj detyrë më kryesore e shtetit po po patjetër se nuk kemi se si ta dim por se sa i trajnuar dhe se sa i formuar është personi që ty të jep një shërbim të caktuar kjo është le aksesueshme sot është informacion mund që mund të merret shumë kollaj dhe për fat të mirë në Shqipëri ka profesionistë një është zakoni shumë të mirë. Qoftë estetist, qoftë manikyristë, qoftë parukjerë, qoftë pastaj një ekë specialistë, a shumë të për dermatolog. Êshtë shumë e letë sot marrësh informacion. Nuk besoj se dëmi vjenë uh, së shumë ti nga mungese profesionalizmit të, të këtyre njërzve, se sa nga vetë produkti. Po një si... njëri profesional mm -hmm. ti të zjedi dhe produktin e duhur. Do më mm -hmm. thënë këto gjyra shkojnë paralelisht. Okay. Shtu që një profesionist të mirë nuk komplementohet me... Dorina, ta këthejmë pak praktike për shumë? Po. Se kështu këtu është komplet uh, hipotetike. Praktikisht, unë dua që të minimizoj riskun që vjen nga produktet kosmetike. Pa. Por më duke të deri diku e pamundur, sepse një krem fityre dhe ta vendosë. Vim këtu duhet vendojsh një, një pudrë të letë që mos shkëllqej fityre. Pas taj, uh, gjelë në flokve dhe të vendojsh. Uh, parfumin dhe ta hedhë. A duhet heqë dorë tërsish nga këto apo... Në botën që ne jetojmë është e pa mundur të heqësht dorë, mm -hmm. sepse pamja ka një... Ka një impact shumë të dhe ka një rëndësi shumë të madhe mm -hmm. në përdi tonë por ka produkte që konsiderojnë më sejfë, më të sigurta. Cilat janë produkte që konsiderojnë më sejfë? Emra nuk përmendim do të, por jo, në varsit të gjitha tyre elementve toksik, le temi disa prej tyre që ne përmendëm, sepse janë shumë të tepër, ta një edhim që një antidjerës është më ishtë të mosket përshëndrim të lartë të aluminit. Mm -hmm. Ka antidjerës ta që nuk kanë fare përshëmë përshëndrim të aluminit, por është pak me vështirë të, të të mbaj në, në gjatë ditës, oh, për, okay. dhe ky mm -hmm. uh, Pra, dhe me thënë, antidjerësa që të adim, antidjerësa që thua Po jo dhe këtë këtë dy ditë je i sigurët? Jo, dy ditë jo, po. Do të thotë është alumin e gjithë? Disa orë i ke. Do... Po, po. Jo, ka ndi djerës që janë shumë të forta, për shumë mund të ambyllë është ditën shumë mirë me një ndi djerës. Dy ditë më duke... Jo, jo, po, e thashë në sensë e këtë gjerit. Sepse dhe djerës është proces ashtë i fiziologiki, mm -hmm. duhe trupit, po, nuk është diçka që ti duhet të blokosht... Po, ka ndi Jo, nuk do isha shumë pro atyre. Unë, hmm. atë të po thëja, djërësitja është proces fiziologjik i duhet mm -hmm. trupit. Sepse në përmjet djërësitjes, mm -hmm. regulohet temperatura e trupit, në disa toksina, ka funksion respirator. Po të vendosin puder për, për shumë, ka plot njërës që njofë që vendosin marrin ca pudra që janë marron pishe për shumë. E dhe vendosin... pudra është diskutim më vete, sepse bëse jeni në djeni që ka disa nga e, proceset gjysore më të famshme në botë, të vitëve ka fundit kanë qënë me pudrat, Se? Por, um, sepse përmban asbest, shumë isa pudrave, po, dhe, asbest janë, po, dhe, dhe pra, janë... Asbest gëlqerore, pra, asbest. Janë nano green të që aspirone mm -hmm. dhe kryon probleme respiratore dhe jo vetëm. Po uh, mirë, bebave që tu hedhin, Dani? Po jo, ka pudra që janë safe. Këtë, këtë, ka pudra po, që janë safe. Po, po, ok, po. pra duhet bëjmë kujdes, me rëndësishme ashe para kujdesi të kësë seleksionimi i produktit. Po produkit. edhe pudra nuk duhet jetë mandatore të këfëmijët, sepse dhe ato grimcat që përhapen kur tjetë mm -hmm. pudrën, sigurisht që kalënë në sistemi respirator të bebit. Uh, duhet zjedhur indikacioni kur duhet përdorur dhe pudra, por që pudra është një nga produkte që duhet zjedhur me shumë kujdes, sepse ka qënë një nga produkte të më pak të kontroluara përsa i përget për së vetë. Hmm. Të ratë janë disa nga gabimet më të shpeshta që bëhet me përdorimin e produkteve kozmetike. Pra, të përmën, se shonë në shumë raste që për të mbuluar uh, aknet, përdoret pudrë. Me i ka. Êshtë kjo një prej uh, problemeve më më të mdha ose o, gabimi jo, më shpesht? Po jo vetëm, gabimi më shpesht i kove të, ishpesht, mm -hmm. të fundit është fakti hapin rjetet sociali, Instagramin, shofin që ka postuar dikush, mm -hmm. një influencer apo një personaj i famshëm dhe shkojnë e blenjë shumë e thjeshtë. Marketojtë si kur kjo heq njëllat, kjo heq shenjat. Pra është filtrimi atë, drejt produktit, nuk ka një filtrim, është, janë komplet konsumator. Ky është gabimi me i shpesh, sepse është është kosto, është kosto monetare, është kosto emocionale, sepse pritë shmërit që ti ke janë shumë të lartë, të mm -hmm. ndërkon nuk, nuk, nuk përkojnë rrë. me atë që ti ishe. Kështu që është, është shumë shumë e thjeshtë. Mi afton që përshdoj gjë ka një specialist ti shkon të specialisti, shkon të mjek dermatolog, pyet, uh, bërë një konsult, është mi afton të asho tipi në lëkurës dhe ti përstat një rutin. Një rutin shumë të tjeshtë, nuk është nevojsh shtres mbas shtres e nevojshme të vendosë shtres në basë shtres dhe një zet uh, steps hapa të, mm -hmm. të skin care. Mjafton që ta njësë gradualisht, unë zakonisht nuk rekomandoj që të fillohen shumë produkte të reja njëkosisht, sepse të gjitha në bartë riskun për të shkaktuar dermatit alergji kontakti, mm -hmm. dhe pas taj nuk di qëfar të mbash dhe qëfar të hedhësh. Kështu që, me baziket, një larës i përstachën për tipin e lukurës, një krem hidratant dhe një SPF, flasim të për lukurat që janë mikse ose normale. Mm -hmm. Lukurat pas taj që kam probleme të caktuara, akne, njolla, lukurat që janë sensitive, sigurisht që duan produkte pak më specifike që të ndimojmë në problematikën që ato kanë. Po këtu njëse gjitha, në momentin që ti i drejtojsh specialistit dhe a i të udhëzon në mënyrën e duhur, ti sigurisht që jo vetëm përmirëson lëkurën qëke, por, pra t plakemi t plakemi t që ke, por parandalon edhe shenjat e plakjes në të ardhmen, pra të plakemi të prakë. Lëkura që duhet thëmë që është e organi me i madhë në, në trupin e njeri, dhe është njëri. fungjeri po, cili... është dhe i parë me, me botën. Uh, për te elementit estetik, Unë për shumë dhe dhe për kremrat e djelit kam të gjuar që... Po, edhe kjo është... Vles ka probleme shumë me kremrat e djelit. Po. Si do mos kur bën 3.000 lek një krem djeli që të nëzjerë gjithë sezonit. Janë djelit. disa kriterë, nga nga tjetër ka dhe kremra që janë super të kushtuashëm dhe nuk është... Pra nuk është, praf... nuk është shmimi që përthakton të dhe... cilësin? Jo detyrimisht. Jo detyrimisht, po sigurisht dhe që dhe një so. gjë shumë shumë e lirë, nuk është se mm -hmm. i plotëson të gjitha ato parametrat e okay. dukur që duhet të ketë një, një krem djeli i mirë. Kremi djelit ka disa kritere. Do mm -hmm. me thënë, uh, i djelit së pari mirë është që të ketë filtra fizik, që është dioksit titaniumi dhe oksit zinku. Uh, ka disa kritere të tjera që është një shenjë, po e keni vërre që ledzonë për A, ka mm -hmm. disa plusë mirë është që të ketë 4 plusë e teston fillimisht. Për fatë mirë, sot në shdo farmaci që mund të hysh, apo në shdo dyqan që ka produkte kozmetike, mund të kërkosh një tester. E merë, e provo në zonat sensitive si qafa, para krau, e teston 2-3 ditë dhe, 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 dhe pas ta i shkon e blend si produkt. Pra, shanset që të tjapin reakcion alergjike e egzistojnë me shdo dhe produkti. Jo vetëm kremra, po dhe shampo, dhe gjelë, Kështu që është mirë që të testohet njërë produkti që t'i zgjetë dhe të ketë këto kriteret e caktuara. Në fakt nuk e kisham shumë të kreak, reakcionet allergjike, se sa e kisha të këdëme të cilat vi në sistemin ton qëndror nërvorës e në sistemin ton e, e, e hormonal. Primrat e dhe përmbajnë disa filtra kimik, kresish, avobenzon, oksibenzon, të cilët e, akuzohen për problemet të ndryshme që mund të shkaktojnë në organizm, pra ndaj dhe unë direkt thashë është mirë që të zgjedi një kreme no. së pëfë, pe të ketë kresish filtra fizikë. Pra shumë dhe shumë kujdes në mënyrën e përzjedhjes për të minimizuar riskun, sepse normalisht është e pashmangshme që ti përdorish. A jeni dakord për shembull sepse ka një ka një lëvizje të re, nëse mund ta themi kështu në botë, e cila thotë që përdorimi i kremit diellit është një është një industri e kryuar artificialisht, një ide e kryuar artificialisht. Raset e kancerit të, në organizmin e njëriut kanë qenë minimale në, për mos të në zero më parë, ndërkoj që vitet e fundit janë shtuar. Po jo si pasoj e vetë djelit, por si pasoj e një djetet keqe dhe një, një, një ndotjet organizmi tonë në tërsi. Kjo është multifaktoriale. Mm -hmm. Do me thënë, kanceri, flasim për kancerin e lëkurës, po, kanceri... e lëkurës. është multifaktoriale. Nuk është sigurisht që rezatimi djelor luan rolin e vetë. Nuk mund t'i thuash dikujt, dikuit, uh, askush nuk e ka gudzimi t'i thua dikujt mos përdor kremin e djelit, se nuk të bëhet kancer lëkurë. Mm -hmm. Nuk ka për të ndodhur në njëherë kjo gjë. Um, është historia familjare, genetike, është stili e tesës, mm -hmm. është profesionin do njëherë, sepse uh, një peshkatar apo një punëtor që punon me orë të tëra e ekspozuar në djelë, është me i riskuar. Jo, nuk, nuk, pa tjetër që kremi djeli duhet përdorur. Sepse ka dëmtime kronike, për fatë të mirë, kanceri i lukurës të jep ka. Ka disa lojtë kancer të lukurës që dalin krejt papritur dhe janë pak ma agresiv, mm -hmm. po në përgjithësit jep ka dhe disa tipe të kancerit të lëkurës shkaktohen nga ekspozimi okay. i gjatë dhe i pambrojtur në djelë. Pra, ato fillojnë si dëmtime kronike nga djeli, si keratoza aktinike dhe mund të transformohen me kalimin e kodë. Okay. Dhe e kemi në dorë këtë gjë, ta, ta parandalojmë në përmjet një kremi me SPF, me SPF 50, mm -hmm. pse të mos e bëjmë. Jo, nuk do t'i thoi asku që mos përdor krem djeli. Përdor pra, në. Pa dyshim që duhet të, të mbrohemi nga djeli, po të zjedhim me kujdes produktin që përdorim. Okay. Okay. Cila është përqasja e shqiptarve me produktet kozmetike nga eksperienca? Uh, janë shumë të kujdeshëm, e duan të bukurën shumë, kujdesen shumë për veten, gjithmonë më të përpondërgjësojnë që të zgjedhin produktet e dura, vind të dermatologu shpesh, uh, madhje për shtasin edhe si pas vinë vind vetan edhjen, vin vjeshta, edhe thonë doktor ardi shardhi vjeshta, kemi nevoj të ndryshojmë, të marim një krem pak më të plot, të shtojmë i serum më shumë. Mm -hmm. uh, jo, janë janë shumë të kujdeshëm, dhe kjo gjë më përqenë. Pas përqen. ke klientel shumë të mirë, doktor, Po, jam <laughs> fatë. <laughs> Jeme fatë, <Jam laughs> kam fat, <laughs> përshtypin për te i kësaj klientel, nuk besoj se duhet të jetë të rësikë shumë. Jo, jo, nuk po them që janë. Nuk ka edukatë edukat, me në. Por, me kalimin e kost, okay. ka viti në vitë, kur ishë vëmrej që, që ndërgjegjë në në shumë. Doktoresh, për ta, ta kuptuar pak, a vjen uh, cilësia e lëkurës së një individi si pasoj e trajtimit me produkte kozmetike, apo ka faktor të tjerë që në bëjnë të kemi një lëkurë shëndeshme, uh, e cila do s'gjasë për shumë vite, uh, ose një flok të shëndeshëm, uh, Pra, kush është faktori kërësori që në në të kemi një të shëndeshme? Stili e tesës. Që do të thotë? Që do të thotë? Uh, ushqyërje e shëndeshme, aktivitet sportiv, mos konsumimi i produkteve, alkoholit, drograve të ndryshme, të umanit, për... të gjitha këto, po si përshdo organ tjetër, sigurisht, që të okay. kesh uh, një sistem, një organizm të shëndechëm, ti duhet kujdesesh shdo ditë, është punë e përdiqme. Dhe pa, besoj që ideja e parë që ti kryon për një individ të shëndechëm është pikëris për mes uh, imajit lukur, jashtëm. Lëkura dhe floku janë të. Lëkura dhe flogu, edhe thojnë Edhe thojnë. Edhe thojnë. Okay. Edhe dhëmbët. Pa, dhe, dhe, dhe. pas ta i <laughs> gjithë. Po, vazhdojmë. Janë, po, këto po, po, janë impakt i par. Po, impakt i par, <laughs> so, kre, po. po, kujdesi produktet kozmetike, procedurat që kryen të këmije ku dermatologë, si kurisht që ka rëndësine vetë, dhe në botën që ne jetojmë presion një shumë i lartë për të dukur gjithmoni bukur edhe mm -hmm. i ri. Por, jo, është në total, është kompleksitet, është stil jetesis. Pra, të qenit i shëndeqëm reflektonë sigurisht edhe të klikura jonë. Po, botoksi, ësht Uh, botoksi që bëhet për arsye estetike? Po. Oh. Jo, në qofë se bëtë në mënyrën e durë, në dozën e durë, nga një profesionist, jo. Po kjo është zjedje pastaj. Mirë, okej. Okay. Shdo njëri që do të duket më mirë, të zbej i rudha, të duket pak më i preshtët. Se nuk, nuk e dipë se është kriuar gjithmonë për shtypja që botoksi është i dëmë shumë... Jo, jo, jo. Për arsye e kosmetike për doret në dozat vogla. Okay. Dhe mund të ruash i pamje shumë naturale, thjeshtë të dukesh më i freskët, edhe më i relaksuar me, me pak ndim, le të themi. Dhe pa dyshim duhet bërë në i profesionist. Pa tjetër. Pa. Nëse, sepse dham shumë informacionë, kam përshqipin që duhet vështim në base për dikëp që ta përmledh. E para, nëse do listoje tre gjërat cilat janë më të dëmshme për lëkurën flokët për pjesën e jashme, po themi, cilat janë ato? Tremët të dëmshmet nuk mund të themi sepse janë pa fund produkte, por ndoshtë ato ishte jo, më jo, mirë... Jo produkte, për, tre gjire që bëjmë, për shumë... Tre sjellë, Jo tre sjellë, por tre element, mund të jetë djeli, mund të jetë keqyshyria, mund të jetë... Dhe nuk po flasë për kozmi, kozmetike, tashmë më shumë. A, okej, okay, në regull. Um, Atëhere, shdo gjë që është e tepërt, është e dëmshme, ekspozimi tepërt në djelë, konsumimi tepërt i ushqimeve të procesuara, i alkoholit, i duhanit, um, pa gjumësia, Okay. Qëndrimi për orë të gjata para ekraneve, sigurisht që dhe ato se nuk, vetëm, nuk është vetëm rezatimi i djelor, UVA dhe UVB. A, dhe... është edhe radiacion në përmjet ekraneve që ne marim. Eta ajo okay. është edhe përveç se ndikon në sistemi nërvor, um, sigurisht që ndikon edhe të klëkura dhe besoj dhe juve u ka ndodhu që shpesh kemi të gjithë në rrethet tona familjare dhe shoqërore njerëz që për shkak të punës që kanë rinë me orë të gjata mm -hmm. dhe thonë që këtë vitin e fundit rradhët mm -hmm. e syve janë bërë shumë më të shprehur, janë më të zinë. Kjo nuk vjen nga rrezatimi i syve, vjen nga rrezatimi i fytyrës në ekran që u bën në rradhët jo, e syve. Nuk vjen nga radiacioni nëpërmjet ekraneve, ekrani mm -hmm. i laptopit, okay. i telefonit, Ok, ja ta di shti vjollë, më sërim më në telefon, së ngele në telefon. E përdojrë shumë pak, po për atë. Dhe cilat janë gjirat më të mira që mund të bëjmë. E para thamë që sigurisht duhet të regojmë kujtes maksimal në zjedhjën e produkteve kozmetike, të konsultohemi me një specialist. Tu njësë shdo gjë. Në momenti që konsultojsh me një specialist, okay. pjesa me madhe e punës është bërë. Okay. Njështë duhet pak fatë që ato produktet që do zjedhjim të rinë mirë në lukurën të që herën e partë, të mos duhet të ndrojmë të eksperimentojmë dhe të gjejmë që fari mirë, Dhe këtu njështë dhe gjë, në momentin që ke produktin e duhur, merë këshillat e duhura, je në regu. Cila do ishte një moshë për shtachme kur duhet të uh, vindë dhe të bëjnë një kontrol të, të lëkurës? Uh, zakonisht fillojnë adolescentë, sepse aty fillojnë dhe problemet e para. Por, për fatë të mirë tani, duke qënë se mamat janë edukuar dhe ka një rutin të kujdesit të lukurës edhe gocat e vogla, i shohin mamat e veta mm -hmm. dhe sigurisht që kanë qejfe dhe të zgjedi produkt. Aty njësë, Përësisht, të gocat e vogla, po, po përmend oh. gocat, si zakonisht ato janë më të vëmënç me dhe rinë më shumë pas mm -hmm. mamave, dhe për shumë edhe nga eksperienca personale edhe goca ime, kur shef që unë mm -hmm. bërë rutinë në timinë në dark, do dhe ajo një maskë, si apo ka produkte edhe për fmi dhe janë të përshtatura industria, është jashtë zakonisht e fuqishme dhe ka... Mua më ka... e frikshme, me thënë të vërtetën, doktoresh, që shofë fmi, fmi, pra goca që janë 10 vjeqë, 12 vjeqë, 8 vjeqë, i shikon me rimel, Ajo është tjetër gjë. Ajo është tjetër gjë. Po flasë për qartë. kujdesin e lëkurës Jo, absolutisht. Po flasë për, për estetikë. I shikon me rimel, i shikon me buskuq, i shikon me make-up, i shikon me tonjë të lyrë. Dhe shikoj në ratë që janë komplet të pandërgjës. është një problem shumë, shumë i madhë, është problem social pas ta, është tjetër diskutim me ndonë mir, mir, shumë tjeter, i thelëse se... Jo, jo, tjetër gjë, uh, qëfar në nënkupton në aspektin e kulturor, po flasë që farë në nënkuptonë në aspektin e riskut që mund të ishtoshë fëmijës tëndë për të pasë shërgullime hormonale, sigurisht, apo për. risk të shtuar për, për kancer e për fëmijë. Nuk, nuk i oh. përket asaj moshe dhe sigurisht i që i tregojnë që ai fëmi nuk ka monitorim, shtu që është okay. komplet tjetër. No comment për ata. Uh, dorina nuk e dinë që vëse ka diçka tjetër që duhet të shtojmë, do një këshilë që duhet i apësh publiku sot, sepse sot ke bërë një konsult të filt dermatologjike, filtë <laughs> <kështë> që <laughs> që pagesat të e klogaria, <laughs> <laughs> të klogaria, doktore. Do nëzirin faturën, do në faturu, në da bëjmë gati. <laughs> ka diçka tjetër për të shtuar? Uh, jo, një përmbledhje e vogël. Uh, atere, shdo gjënis me një konsult të këmjeku specialist, të dermatolog, përveç pjesës pamjes për të dukurit bukur, që është ës ka dhe problemet të caktuarat të lëkurës. Jo, jo gjdo njollë, për shumë në lëkurë është jeshtë një njollë, mund të jetë edhe një shenjë e një kanceri të lëkurës. Pra, kontroloni vetën të pak të një herë në vitë, të këmjeku dermatolog edhe si kur lëkurë jetë në gjëndje shumë të mirë, do një edhe ardhur atjeshtë për një konsulta apo për një krem, mund të diagnostikoj problematika më të mëdha. dha. Kështu që, po doli ajo njolla, jo me vrap të blim një krem që zbardh njollën, se asë nuk ka për të zbardhur, por mund të fshejë diçka tjetër shumë më problematike. Nuk të kushton asë një gjë njëherë në kash të bësh një konsult me mjekun. Ok. <të> Doktore, shumë valem për gjitha informacionet prëpër. që dhe në studion tonë për gjitha taj që nga kanë ndjekur uh, gjatë se intervista. Valem derit ishin në me vlerë. Valem derit, shumë.